Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në Vlogmas numër 21. Nuk më besohet që po them 21. E po që se thoni, Jona ka diçka që nuk shkon. Mungon 20-ta. E di, mungon 20-ta sepse unë dje nuk kam filmuar. Nuk kemi qenë asuna sole shumë mirë. Edhe vazhdojmë mos të jemi mirë. Thjesht dje vajta te pediatra. Edhe thjesht të thonë që është një virus super viral. Edhe që do shumë kohë që të kaloj. Edhe që duhet të kem durim. Edhe është shumë e vështirë, nuk e di. Po ja thosha edhe në Instagram. Është e vështirë të përballohet të gjithë kjo. Edhe di, jemi numër 4 me pushime që kam bërë. 4 ditë pushim nga Vlogmasi, 3 para ca diteve, para një jave, edhe një dije, por shëndeti edhe fëmijët sidomos nuk pyesin për Vlogmas ose për punë ose për YouTube ose për ata që janë. Që duke qenë se un kam edhe bebin brenda me, do të mendoj edhe për veten time se okay, por mos ta kisha, do thosh okay, Albiona do durosh, por kam bebin edhe do të mendoj edhe për veten, edhe për Solën, diet, që më duket po zgjuat. Kush u zgjua këtu? Fasoleta tona. Kush u zgjua më këtu? Ka vajtur ora 10:30 dhe ne kemi shkuar të flem dhe 10:30. Kështu që ka bërë 12 orë gjumë, por e shkreta qëtë shumë shpesh natën, kështu që flet deri vonë pastaj në mëngjes. Mirë mëngjesi. I shif një të kutit si për dollapit e kokos tim. Ajo do jetë puna jon për sot. Do duhet t'i zbras të gjitha edhe t'i seleksionoj. Sepse aty sipër janë të gjitha rrobat e vogla të Soles. Që unë kam bajtur e kam bajtur sepse nuk i diesh ma se edhe bebi 2 ishte vajz. Kështu që do më duheshi. Për tani që e dim që nuk esh vajz, besoj do mbaj vetëm bodit edhe gjerat që nuk janë roz. Por gjerat që mund të veshë, që mund të jenë ato blu, të bardha, të verdha, ato gjerat mund t'i veshë. Thjesht nuk mbaj mend çfarë kam e çfarë nuk kam. Kështu që dua se zbën t'i seleksionoj, në mënyrë që pastaj në janar të mundem të blej ato që më duhen. Ja, do të hapësh numrin 21 sot. Kur do mbaroj kalendarin, nuk e di se si do t'ja bëj Sole, se është momenti sa i preferuar nga dita. U pendova që s'mora një edhe për vete me çokolata. Po thash mos ta egzageroj, kan një Sole hangri më gjezin e vetë, kështu që tani mund të haj edhe çokolata. Unë po editoj ndërkohë, edhe po han gjusë molle që la Sole. Sole po han gjusë më tjetër, sepse ka kaluar orari drekës, por nuk ka muri. Por një gjusë molle po ha, sepse nuk duhet ta lë asnjëherë stomakun bosh, nuk bën mirë. Pastaj më vjen aciditet edhe it's not okay. Kështu që thjesht duhet gjithmonë të hash diçka, mund të jetë gjusë molle, pa kreker, një sobuk ose ku di un, po mos të lihet asnjëherë për shumë orë që mos të hash për shemb. Më mund të një orë editim, po ha mollën time e pastaj do të bëj atë gjan me rrobat e Soles që ju thash. Shumë e rëndësishme se pastaj un harroj, i lë gjërat mbrapa edhe nuk i mbaroj asnjëherë. Sot ja kam vënë detyrë vetes si do ta bëj e do ta çoj deri në fund këtë gjë. Tani më erdhi pakuri, ndërkohë mbarova duke edituar, esportuar, e karikuar video në YouTube. Edhe kur nuk e di çfarë të ha, edhe jam vonë si tani që ora po vete 3:30. Dara një jogurt bol, kështu që jogurt të bardh grek, ai në faqe që më pëlqen shumë, mjalt, banane, granola dhe arra, del shumë i mirë. Ti hedh edhe pak kanell, nuk e hedh asnjëherë, po s'është të shkoj pak fare. E tani do ta ha, ndërkohë që po vaj një video në YouTube do të relaksoj pak trurin, sepse të rrish gjithatë orë duke edituar, për sidomos duke edituar veten tënde që flet gjithatë orë, domethënë nuk e di as vetë sa orë kam edituar, nuk e di. Thjesht është stresuese si situatë, kështu që duhet të shoh fytyrën e dikujt tjetër në kompjuter ose në telefon në një video. Edhe para se të nxjerr të gjitha rrobat e gjëra, duhet të bëj një dush, të relaksohem sepse kam nevojë. Doja ta bëj gjimrën, por gjesin e zuri gjuk e bëj dot kur la Solën vetëm se kam halse e zakolla edhe më do atje. Po tani Sola është zgjuar, nuk do të flej sot sepse është zgjuar në 10:30, çfarë do flej? Mom life është kështu. It struggles. Do di herë kur nuk arrin të bësh edhe një dush të thjesht. Qa të bëjmë? Besoj se mama të tjesht më kuptojnë. Nuk e di, nuk më pëlqen
qenë shumë ke nënkuadratura këtu. Okej, okay, më mirë. Kështu që plani të bëj një dush edhe të bëj gjëra me qetësi nuk do ndodhi sepse kam hasë za kolla gjatë gjumit edhe unë do jem në dush e nuk e dëgjoj. Jam edhe vetëm, preferoj mos të bëj dush kur jam vetëm në shtëpi, sepse më ka ndodhur na dy herë të mulet presionin gjatë dushit edhe nuk është një diçka e bukur, sidomos po që jam vetëm me sole në shtëpi. Preferoj të pres gjestin, do jem edhe më qetë. Si që thash mam life, kështu që edhe për të bërë një dush duhet të kem dike afër. Por nejse, t'ju shpjegoj se e di që do më thoni jo na pse hip në përshkall me kuti, nuk duhet ta bësh, e di, edhe ju mos e bëni. Por kam këtë tipin që po u fiksova me diçka, duhet ta bësh se s'bën. Kështu që sot u fiksova që doja ta bënja këtë gjë, e kështu që do ta bëj. Edhe harrova ti thash amrem gjesit i miulte, por janë edhe super të lehta, kështu që nuk peshojn shumë. Shifin, nuk peshojn shumë si kuti, janë super të lehta sepse i kam ndarë në bazë të muajve, edhe nuk kanë edhe shumë rroba çdo kuti. Tu shihni plur se ishte bër pluri sipër. Kështu që kur të vi gjesi do duhet të pastroj sipër se unë nuk arri, pastaj edhe me barku nejse, do t'i them gjesit të marrë pak plurat edhe ta fshi lart. Harrova të marr gusharin që t'i hap kutit e të shohim çka kanë brenda. Okej, okay, gjeta një pal. Kështu që le ta hapim kutin e parë. Sa i kam shënuar sa muaj janë, sa nuk i kam shënuar, po nejse. Një gjë tjetër që harrova janë qeskat sepse duhet t'i fus në për qeska dhe t'ja jap motrës të gruas të dajës tim që lindin nga korriku po që se nuk gaboj. E kështu që disa nga këto rrobat mund t'ja jap asaj sepse i duen asaj, e njoh që ka fëmijë të vogël edhe më mirë jap asaj se sa t'jap te Caritas që nuk i di ku po fundojnë. Ato të vockrat fare dje do t'jap atje se nuk kam ku t'ja jap, nuk kam beba të tjerë ku t'ja jap. Prandaj do shkoj të marr qeskat, ti dla këtu që ti kem gati. Okej. Okay. Qysh kur blen qeska, kushtojnë në 1 euro për shembull, edhe nuk duan asnjë gjë. Edhe qeskat kanë vlerë të ndryshme në bazë të vlerës, janë të mira apo jo. Imagjino. Qeskat që duhen për vlerat, të cilat hidhen poshtë pastaj. Filloj me rrobat e solës. Kantozo ti më thën vaj mend solën kur të shtek këto këtu. Edhe kjo këtu është tepër e bukur, por këtë nuk dua ta jap sepse kjo ka qenë më duket blerja e parë që kemi bërë për solën, sepse kishin gjetur tek një dyqan në super ofertë sepse është një markë shumë me shtrejnë. Edhe kush është prindër e di që për fëmijën e parë bën shpenzime absurde. Edhe Sole kjo veshur herën e parë në The Borg tek, kështu që më vjen shumë gjynata ja, prandaj do ta mbaj edhe sepse bebushi do lindi në pranverë, kështu që nuk do mundet ta veshi. Po thjesht ka një, nuk e di, ka një ashtu sentimentale dhe më vjen keq ta jap këtë. Kështu që do ta lëmë një anë do shoh ç'o do bëj. Është gjë e dytë që kap në dorë dhe gjithtani nuk dua ta jap. Edhe kjo është 3 muajshe. Kjo është tepër e vogël, por edhe këtë nuk do mundet ta veshi. Nuk munde. Do qaj, tani kam shumë kujtime me këto rroba, të di që do qaj. Se në një anë është sikur, po sa filloi videa dhe nuk më vjen për të qaj gjithtani. Nuk besoj se do ishte emocionuese të japësh rrobat. Nuk e di, duke mbajtur rrobat e saj aty, mbaja dhe kujtimin e saj të vogël. Ndoshta tani duke i dhënë, është sikur ai kujtimi do iki, kuptoni edhe. Janë hormonet që më bëjnë të qaj kaq shpejt, besoj se. Jam te kutia e parë, ç'do bëj deri te kutia e fundit, nuk do më ketë ngelur me lot. Okej, okay, okej, okay, tani po e marr veten. Këto janë tuta gri që do mundet të veshë edhe me bushi tjetër. Kjo është me xixa, kështu që besoj se nuk do mundet ta vesh. Te mbajmë, ishte dita e parë që u kthyem në shtëpi e ka veshur këtë. Oh, sa kujtime. Kjo është 2 deri në 4 muajsh, po këtë do ta mbaj sepse mund ta veshë edhe me bushi, nuk ka roz ose ndonjë gjë që nuk mundet për shembull. Ja, për shembull këto. Këto do mundet ti veshë edhe me bushi tjetër, siç e shihni duken të reja sepse këto 0 muajsh. I Sole ka veshur pak, se brenda 2 jave u rrit, pastaj nuk i benin me. Por thjesht e kisha marrë sepse fëmit kur lindi të vegjël nuk mund t'i veshësh body super të gjera. Edhe kisha marrë këto. Okej, okay, okej. Okay. Nuk të qaj me. Të kam te për kujtime. Mbaj me që të robë kër e ka veshur. Girl boss. E di një gjë vogël si do bësh Sole. Edhe këte mund t'jam baj bebushit, sepse është e verdh, kështu që do t'i bej. Po ashtu edhe kjo, është si tip boqeli, kështu që do mund t'a mbaj. Ja dhe një body tjetër. Djetë që këto do lajnë të gjitha, të gjitha. Ta kompletin e mbaj mend ka bodin, tutat edhe kapelen, kështu që do mundet ta veshi edhe bebushi tjetër. Dersa kjo, okej, okay, nuk mundet ta veshi. Këta mundet ta veshi, se këto kapuqet gati të gjitha, ja ka marrë bardh
barda dhe gri. Sole ka më shumë roba kur ishte vockël se sa tani që është e madhe. Kishte vërtet shumë roba sepse më kanë dhënë shumicën e tyre. U zgjua Sole. Qa ju thash, Sole u zgjua me gjitha ta kolle dhe u zgjua prake të temu. Mami, po heqë robat kur ishte vockël e vockël. Shifni tani qa body do ketë djali gestit. Këta e ka veshur edhe Sole me Milanin. E tani do t'a veshi baby vogël. Edhe këta grin do t'ja mbaj. Që një dorash këtë vockël fërë? Do t'ja mbaj për bebin. Edhe këto të tjerat, Body Night, H&M, AKM, janë vërtet shumë të bukura. Kualiteti AKM-et më ka pëlqyer gjithmonë shumë. Sole ka lindur në shtator, kështu që gjarat e muajve të parë mund t'i veshi edhe bebi tjetër. Derisa gjarat e muajve, për shembull 6-7 muaj, nuk mund t'i veshë sepse ndryshojnë shtinat, kështu që do jetë periudhë ndryshe, do bëj nxehtë kur bebi do jetë pak më i madh, ndërsa Sole ishte dimër kur ishte 6 muajshe, jo 6 muajshe, 5 muajshe. Këtë bluzën e kemi bler edhe ja kemi çuar tek liçes. Prindërve të gjesit edhe prindërve të miqit ju themi që prisnim Solen, kështu që këtë mund ta veshi sepse është e kemi marrë të verë kastile. Edhe këtë me Winnie Pooh mund ta mbajmë. Kjo është fjongo e Soles kur ka lindur, që e kishim atje te spitali. Janë tepër emocione njerëz, nuk e di. Pastaj nuk isha gati për ta bërë këtë gjë. Ti për shkakun ka qenë fustani që ka veshur në ditëlindjen e saj të parë. Nuk më besohet, më duket dije kur e bleva këtë fustan. Isha me kunatën time dhe po kërkonja dhe gjeta, edhe më duket absurde që Sole sot ka 3 vjeqe, ndërkohë që më duket vërtet si dje kur feston ditëlindjen e saj të parë. Janë thjesht rroba, por Sole ka veshur në momente të ndryshme edhe më kujtohen të gjitha ato momente duke parë rrobat që ajo kishte veshur në ato momente. Sole nuk i intereson as gjë nga ky mobil, nuk i intereson fare të japi rrobat e saj sepse nuk i kujtohen. Thjesht vazhdojmë, më mungojnë vetëm 2 kuti tani. E kam një pirk shumë të madh. Besoj se s'do kisha gjë, por diçka. E shihni çaj gjeta? Këtë këtu e ka punuar vjerra ime të gjithë në dorë edhe me biz. E shifni sa e bukur është. I ka vënë dhe botonat edhe duke qenë e bardh do mundem t'ia vesh edhe bebushit se ka edhe kapelen e diku tani do kem edhe tutat, kështu që ka kompletin. Tepër e bukur. Thjesht këto janë ato që do t'i jipë. Janë 5 thas me rroba. Edhe u bosha tisën të gjitha këto kutit këtu. Tu ka bluzë me kratë shkurtër, këtu pantalona. Këtu është kjo kompleti që ju thash që ma ka bërë vjerra ime. Këtu janë gjitha të bluzë me kratë gjata. Kështu që okej, edhe sepse nuk do t'i veshë edhe shumë. Se ju thash do lindin në pranë verë, kështu që nuk do vishën edhe shumë këto. Këto janë body me kratë gjata, me kratë shkurtra. Besoj se kisha më shumë në këto. Por jo, kisha më shumë të gjata. Këto janë të gjitha tutine, le të themi, ato që janë nishe, edhe që janë me botona dhe me zinxhira. Edhe këto kanë të gjitha këtë materialin super të butë, që unë ja bleva Sole sepse lindi siç ju thash në fund të shtatorit, kështu që bënte më ftohtë, më kërkonin në spitali këto më të trasha. Por do shohim si do jetë koha atëre kur do lindi dhe bebi i dytë, kështu që do t'i mbajmë, do shohim. Edhe këto janë pak më të mëdha, por them t'i mbaj një herë për një herë. Edhe këto janë ca më të mëdha që do mundet t'i veshë kur t'jetë 9 muajsh ose 1 vjeç. E këtu janë ca body të tjera me të gjata. Gjitha ato kapelet, pak të këto s'kemi nevojë t'i blejmë. Dy palkputës janë këtu këtu, që është një markë super e shtrenjshme, si ka veshur asnjëherë se mi dhan kur nuk i benin më. Por thjesht po i mbaj, ti shohim. Janë edhe këtu këtu të vockat, por besoj se do t'jap sepse janë të prishura tashmë. Kemi edhe disa çorape, dorashka të vockla, por në ato do duhet të blej normale se çorapet nuk është se durojnë edhe shumë. Kjo është një kapele nga Dolce & Gabbana që më ka dhuruar kunata dhe më vjen keq ta jap, kështu që po e mbaj tani për tani. Edhe këtë po e mbaj sepse mund ta veshë edhe një djalë këtë. Edhe këto tre gjërat janë tepër sentimentale, kështu që dua ti mbaj. Janë tre fustane, them ti mbaj, kështu që t'ia lësh Soles edhe kur të rritet mbase. Ja jep vajzës saj një ditë. Edhe këtë po e mbaj se siç u thash edhe kjo është sentimentale, kështu që këto këtu do ti mbaj, nuk më bën zemra ti jap. E un tani jam super e lodhur. Besoj se ndjet se nuk po marr dot frym. U lodha shumë edhe duhet të pushoj tani. Por kam gjithë këtë rrëmë për të rregulluar. Nëse ato qeskat duhet të marr dajën tim, që ti them të vi ti marri o sot o nesër, nesër tashmë se tani po bëhet vonë. Edhe nuk mbarova realisht, duhet t'i fus këto në kuti, por do presi të vi gesti, siç ju thash, të pastroj pjesën sipër e që të mundem të vesh sipër një nga këto kutit, besoj do dali për të gjitha këto. Por po pres gestin se tani vërtet u lodha. Por tani them të mendojmë diçka për darkë sepse po nuk kam menduar asgjë. Donjë të bëj një
këta pastas folja. Tu të regoj dhe juve si e bej, sepse po çdo herë që e bej më thoni jo, jona si e bej ande këtej. Kështu që duhet të bej këtem. Tani do shoh çka kam, çka s'kam që të shpik diçka. Kemi ndihmësin këtu që do na ndihmoj. Unë ndrova sepse vetë ajo hodha dhe mbeturinat. Kështu që duhet të mbulojsha. Tani siç ju thash do bëjm këtë këtu që bëhet në furrë, si ti byreku. Do ta bëjmë mes një specë të kuqe, purri ose presh, mish të bardhë, copa copa dhe pastaj më ngelen dihet pa perime me patate që kisha bërë. Kështu që do t'i hedh brenda. Kaq edhe një vezë do hedh. Por duhet të skuq një herë tigan, copa copa, këtë këtu peperoni. Këtë peperoni. Si vezë, s'ke fa peperoni. Cosa sono questi? Arra. Brava. Le mio e va. Atëre, nuk e di a duket, po perimet tona tani janë gati. Tani do t'i hedh një vezë edhe djath. Normalisht do duhet të prise që të ftoheshin këto, por nuk kemi kohë. Kam ndezur furrin. E tani do t'i hedh vezën e pastaj do t'i hedhim brenda te tepësia që jam gati. Me vetëm gjatë tani që do hedh vezën, do ta trazoj shpejt e shpejt që mos të piqet veza, domethënë. Edhe del kështu një diçka e tillë për shembull. E tani vendosim këtu te kjo pasta sfoja. Sa më të bëni, po sa më nuk e hakte. Si. Nuk e hanë. Si. Do të hash? Si. Po nuk e hangre, pas ta e shkret e ti. Co i të vërtetën, do të hash apo jo? Si. A tu kam bërë edhe pak... Tani e fusim në furrë. E lëm te 40 minuta që pak e shumë, gjysore, 20 minuta. Varet në furrim si e ka hënën. Në njëherë e pjek për gjysore, në njëherë për 20 minuta. Mhm. Do tremosh babi? Tremet shumë babi, faktikisht. Tada! Qa bute? Mirë brama. Bene. Nga të se? Vrap ka fjetër mbas dite, dy me tërë gjumë e pasi qëtë dhe një mbas. Kanë kojnë, he? Si babi, flanë shumë si babi. Tani si erdi gesti, mund të bedhe unë një dush si njeri. Por, para se të bej dushin, ju thash që duhet ta qoj aty sipër të bej këto punët që unës mund t'i bej. Edhe ndërko darka po bëhet, kështu që gjitha po bëhen, ko kam për të bërë dush, për të bërë këtë gjë. Hajde, hipen. Që dhejmë? Do të me hesh plurin dhe të pastrosh pak aty sipër. Unë bëta. A, unë që të bej, unë tani, unë do me bedin unë do pastroj. Bej, dhe më rejmanë si zbendi. Hajde, hajde, dhe një bërë. Pra, vash, nësi shkojnë që shumë fare. Një gjë po bënë, në këta shpia dhe po në kohë, të zëti matë. Një gjë po bënë. I zbrit atë gjitha vetë këti. Së të tha njeri ty, vetë i bërë. Tani, më thoj ti me barkën, si mund të ashturën atë gjatë. Që kërë i ke zbrit? Po, do të ratë tani, e? Bu, dritë është. Në. Pure. Na tani me pjesën si për kalohet. Që në fillim burrave duhet t'i lesh bëni punët, jo më vonë. Aty të mëson. Do të bër punët babi. Jo, jo, sen të jetë. Tani do t'i vendë për kuti. Qa, t'i laj gjithë tani, pastaj prap do bën me plurë me sol. Që që për i dhe këtu, e pastaj nga marsi, po e nëzirë që t'i laj të gjitha, dieta jo. Ka për i orgi. Bravo. Që që për gatitu për në mars, prap këtë punë. Zinzuki. Dì è screnare, per si dare questa punta. Vediamo che la sole qui nella scatola e la prima a marzo. Bene, eh? Ciu ciu! Ciu ciu! Bravo. In zuri te nii cuti, sic e chisha parashikuar. Brava, punce! Ne ho finito! Ci si dice poi ben. Volta! Vol, si fat pisa, co! Roba te dialit! Brava! Bravo. Ok, bravo, te lo dico. Basta. Bravo, punto. Oh, thjesht, ne kam 10 minuta për veten time, mund të bëj një dush me qetësi, pa mendime, e të rri aty poshtë ujit nxit. Oh, oh, oh. Që do të bëj robi për një dush? Qëllë? Qa flo ka më sondër, e? Ka më gjesë në këtu shumë... Bejse, bejo një serios për këta momente. E fundit të vlog më si. Por gjesë të lukëm shumë, seriositet. Në të hape një zetën që ishte dje që nuk gjithua. Aaaa, që ke mame një zetën! E di që ke bukur! Lërë një herë të shofë një gjë, kam për vetën dhe ti. Pak
fakte kjo është këta gjyrë, se kjo ishte e verë. Gjetëm këta këtu, që eshë si kjo këtu, po që se mba një men, që Sole do t'a kapit. S'po hap hitë, se kur do t'a përdo? Pandan, e kam pandan me bijame. Si, shife si i vendoj gjerë. I parashikoj gjerë. Edhe një stenjishi që nga i gjatë. Ha, t'a hapi Sole se s'po t'u rrë. Se nara një laps për buzët, shumë e bukur ngjyra. Do shkoj me të gjitha buskuqet që gjetëm. Ja të shofim ngjyrën mire mirë. A, nuk qenë ka shumë i butë, pero, eh? Pero qenë ka një njutë shumë e bukur. Po e ve. Që po bere, Shqipe? S'na lara hatë sonde të mbyllim këta vlog masin e të hapim këta advent kalendar në qetësi. Nuk të hapë kur flasë Sole. E shi vetë mi moment që më lara hatë. Se kur e Sole zuar, do të prish i shdo gjë. Unë them të mbyllim këta vlog masin e sotë. Faleminderit që arritët deri në fund të këti vlog masit. E neve të shifemi nesër. Ciao!